është mos e merë në përgoj kotë emrin e Zotit hyj tënd, kemi folur për këtë urdhëres për dy, vetëm dy mëkate, por janë kryesore, prandaj jemi ndalë kaq shumë, për blasfemin dhe shajin ndaj Zotit, që kemi thënë është një ndër mëkatet më të rënda të kësaj urdhërese dhe më të rënda në përgjithësi, për mëkimet po ashtu, që janë mëkate po ashtu të rënda dhe duhen eliminuar nga jeta jonë, kemi folur edhe për gjithashtu, jo, tek betimet jemi ndalur, dhe unë gjithashtu, ja, premtimet. Duket nuk e mbaj mend ose premtimet kemi bërë, besoj se po, them se po, kështu që kaloj më një herë tek betimet. Vazhdojmë pra pjesën e dytë të urdhëresës së dytë, ato që janë mëkatet dhe shkeljet kryesore ndaj kësaj urdhërese, e fillojmë me betimet. Atëherë, ja, vetëm një sekond. Betimet. Çfarë janë betimet? Do ta shikojmë që kjo puna betimeve janë shumë të rënjosura në të folurën tonë të përditshme dhe e kemi shumë të vështirë që t'i heqim, sepse na dalin spontanisht. Për çfarë kemi fjalën? Kur themi, sidomos në shqiptarët, por e kemi shumë fiksim këtë gjë, çdo 2 sekonda themi, jo, unë tani disa gjëra do i them që ta kuptojmë se për çfarë po flasim. Jo për Zotin, nuk e di se si është. Jo për Zotin se kam bën. Jo për Zotin, jo për Zot. E përsërisim gjithkohën, edhe vende pa vend. Kjo gjë që e dim që nuk e bëjmë me të keq, edhe që themi çdo 2 minuta në të folurën tonë, nuk duhet të thuhen. Janë gjëra që duhet të hiqen nga fjalori jon, sepse nuk bëhen betimet në emër të Zotit kot, kështu. Edhe pse mund të themi, nëse themi gjëra që janë gënjeshtra, janë mëkate edhe të rënda mund të jenë. Por gjithsesi edhe nëse themi të vërtetën, nuk duhet ta përmendim emrin e Zotit kot, kështu që nuk mund ta fusim të themi për Zotin çdo moment. Kështu që duhet të fillojmë ta heqim pra nga fjalori jon këtë fjalë. Gjithashtu, të përmendim në çdo çast emrin e Zotit vend e pa vend, edhe jo për betim, por si për shembull, tani un po jap sa shembull pra, apo stafat, çfarë Zoti ndon nga un, janë disa shprehje të tillë ose shko merre tani po bëj ça, atë Zot makine, pra një herë thuhen edhe me pak si me nerva, nuk duhen thënë edhe këto. Në qovë se e në thënë, është mirë që të rëfehen. Duhet të hiqen, pra, këto janë gjëra që nuk janë, mund të themi mëkate, pra, sepse janë mëkate kund urdhëresës së dytë. Edhe aq më tepër që janë munges respekti ndaj emri të shenjtë të Zotit, kemi thëmë se emri Zotit është kaq i shenjtë. Jezusi në Ungjillin sipas Mateut, kapitulli 5, vargje 33 deri në 37, na thotë që na thot kështu, mos e the betimin, por zbato që i ke premtu Zot me betim. Mos u betoni as me qiell, sepse ajo është froni i hyjt, as me tokë, sepse ajo është shtroja këmbëve të tij, as me Jeruzalem, be as në kokën tënde, sepse nuk je i Zoti as një fije floku ta bësh të bardh ose të zez. Fjala juaj le të jetë po, po, jo, jo. Ai na ndalon pra që të betohemi për gjërat e kota përsëris, edhe ta përdorin emrin e hyjt do si do, emrin e Zotit, do si do, kot kështu. Por, gjithashtu duhet ta specifikojmë këtë gjë, që ky paralajmërim i Jezusit nuk është kundër betimit që bëhet për një arsye të drejtë dhe të rëndë, siç mund të jenë për shembull, ja për shembull, betimet që bëhen në Biblën në gjykatë. Kjo është gjë tjetër, pra kjo është e lejushme sepse është diçka tjetër. Pra në raste të tilla të përbetojmë në emër të hyjt, por në atë rast që ju përmenda, jo. Edhe gjithashtu betimi dëshmia rrem, sidomos në emër të hyjt, pra është mëkat i rëndë e përsëris. Po ashtu, po, okay, po ashtu kemi emrin e Krishterë. Emri i Krishterë, e dim që shumë nga ne, edhe pse jemi të pakëzuar, edhe pse jemi të Krishterë, nuk kemi emra të Krishterë. Kjo varet pra nga shumë arsye të ndryshme. Arsyet mund të jenë nga më të ndryshme pse nuk i kemi, por është e rëndësishme që të paktën gjatë padimit të kemi një emër të Krishterë. Dhe në qofë se arrim që të japim një emër të Krishterë të paktën pra gjatë pakëzimit, është shumë mirë, sepse emri i shenjtë, ose më saktë shenjtit se cilit ne i mbartim emrin, do të jetë mbrojtësi jon gjatë gjithë jetës sonë, edhe pse ne nuk e dim, ose nuk në shkon mendja për këtë gjë. Emri i pakëzimit pra është i rëndësishëm, sidomos që tjetë pra një emër i Krishterë, është më tepër një emër i shenjtin e cilit mund të jemi të përkushtuar, dhe ky shenjt me të vërtetë do të angazhohet që të na ruajë, të na mbrojë dhe të rri pranë neve ose atij njeriu pra, secilit i është vënë emri i tij. Sepse shenjtet janë njerëz shumë serioz. Kujtohet rasti, tani po jap një shembull, një vajze që quhet Alessia në fakt,
por që në emër të pagëzimit e kishte Irene. Edhe mbaj mend pra që pati bërë një aksident shumë të rrezikshëm me makinë, atë sa mund të dhe të rrezikonte jetën, por në fakt kishte dalë krejtësisht e pacunuar, as edhe një shenjë nuk kishte në trupin e saj, nënën e saj, që në fakt nuk është dhe nuk është as pak besimtare, kishte pa në kalendar atë ditë, rastësisht e kishte pa, që atë ditë ishte dita e shenjtës Irene. Me një herë pra më merë në telefon, për të më thënë që me të vërtet ju dukë si shenjë kjo punë, që kjo shenjtja Irene e kishte mbrojt gjatë aksidenti, sepse mund të kishte qenë me të vërtet një aksident i vdekshëm. Me të vërtet një aksident i vdekshëm. Pra, asaj dukej sikur ishte diçka, por në fakt ishte me të vërtet ashtu. Dukej sikur mund ta kishte mbrojt, por në fakt me të vërtet është ashtu, e ka mbrojt. Për vendin e emrit mund të kujdesen prifti, prindrit, qofse individi është i vogël, dhe nuni apo nuna. Një argument i fundit në lidhje me këtë urdhëres ose mund të jetë edhe argument në vete, është mungesa ndirimit ose ajo që ka quhet ndryshe irvirenca, irvirenca në kish. Le ta përkthejmë mungesa ndirimit se është vështirë ta përkthejmë ndryshe. Atëherë, irvirenca, kur ç'a do thot konkretisht? Besoj se shumica prej nesh, edhe unë vetë përpara i ka bërë ose i bën ndoshta këtë lloj mëkatesh, duke qenë se nuk jemi të mirë informuar ose nuk jemi të informuar, s'kena qenë, s'na kanë informuar as pak, as vetë katekizmit. Pra të mos ndihemi keq, në qofë se mund t'i kemi ba, ose në qofë se i bajmë, sepse disa gjëra mund të dhe të mos i dim, por është mirë që ti dim dhe ti bajmë, që sot e tutje, në qofë se nuk i di. Gjithashtu kemi qenë, kemi thënë që fakti të qenit ignorant, apo të mos qenit në djeni të këtyre gjërave, nuk na justifikon. Sepse të gjithë kemi të drejtën, por edhe të detyrën, të drejtën po se po. Dhe ne po mundohemi që këtë të drejtë ta bëjmë për të gjithë haftës në YouTube. Por edhe detyrën, që kjo është pjesë tjetër, pjesë e Cecilit për nesh, e jimi edhe juaja, që të informohemi mbi këto gjëra, qoftë se duam të jemi krishterë të mirë, edhe si të pagëzuar ne, në fakt kemi edhe detyrën që të jemi krishterë të mirë, kështu që. Pra, përveç mungesës së respektit ndaj Zotit me fjalë, që është ajo që ka trajton urdhëresa e fundit, kemi mungesën e respektit ndaj Zotit me konkretisht me gjeste. Mungesa e respektit dhe nderimit me gjeste dhe me vepra. Edhe kjo është mëkat dhe mund të jetë edhe mëkat i rënd mbi bazën e rëndësisë së mungesës së nderimit. Tani nuk po jemi këtu me prej me thik, kjo është mëkat i rënd, kjo jo. Kemi thënë për disa që janë sigurisht mëkate të rënda, ndër të cilat tek urdhëresa dy kënd, sidomos shajin ndaj Zotit dhe blasfemin, edhe mallkimet tash s'po them, nuk e di, i shkojnë mbrapa, le të themi, janë aty, sidomos kur thuhen me inat e tjerë, janë mjaft të rënda, kështu që do të thoja që janë edhe të mëkate të rënda. Të tjerat e tham, betimi i re me tjerë në emër të hyjit janë të rënda. Të tjerat si jemi thënë prej me thik, por mirë është mos më bas më ka të rënd as jo të rënd. Kështu që këto konkretisht nuk mund t'ju them unë janë të rënda jo, apo jo të rënda, por mund t'ju them që janë mëkate dhe mund t'ju them që është mirë të mos i bëjmë, të ti rrëfejmë. Kur futemi në kish, e para, kur kalojmë përpara shenjtërueshmit sakrament, duhet të përkulim kokën ose t'ulim në gjunjë. Në shenjë nderimi, kur kalojmë përpara qendrueshmit sakrament, sepse në Shqipëri, sidomos por edhe në vende tjera të botës, por në Shqipëri është shumë e përhapur kjo gjë, shumë njerëz ndoshta nga që nuk e dinë se ku dhe tek dhe ç'a dhe kush është tek qendrueshmi sakrament tek ajo tabernakulli, pra ajo kutiza katrore zakonisht ose rrethore, ngjyrari, le të themi, nuk e di ashtar, por ngjyrari, disa mund mos e dinë, por është e rëndësishme që ta dimë se ku ngjendet qendrueshmi sakrament, ostia shenjt, kungimi sakramenti, sakramenteve pra, Eukaristia, dhe më thënë Jezu Krishti, vetë Jezu Krishti, sepse duhet të tregojmë reverence ndaj ti, nderim, të përkulim kokën ose më mirë të ulimi në gjunjë kur i kalojmë për para. Kur futim në kish, besoj se dim, por ta specifikojmë më mirë, duhet të bëjmë mirë dhe nga dalë mundësisht shenjën e kryqit, shenjtja Bernardette, kur ja shfaq zoja, thoshte për zojen, kishte ngele mrekullume, ja shfaq i ka bo shenjën e kryqit, edhe thoshte se e bënte aq nga dal, shenjtja Bernadette, kemi fjallën për në Lurt, pra, dhe aq me zoja Lurtit, dhe me aq respekt e bënte shenjën e kryqit, aq nga dal, aq me respekt, aq me reverence, kjo është fjalla duhur, me nderim, sa ajo kishte ngel pa fjallë, kishte dhe në s'kam ba si herë kur mjetën time, shenjën kryqit mirë, imagino, kur e thot shenjtja Bernadette. Pra imaginoni se si duhet bëhej shenja e kryqit, por nejse ne si jemi deri në atë pikë, fatkeqësisht si zoja, pra të mjaftojmë ta dim paktën në mënyrë dinjitoze, duhet të ulemi në gjunjë kur futemi në kish,
duke vënë në tokë gjurin e djathtë për të përshëndetë të nderuar Jezusin gjithmonë në shëndrueshmin sakrament. Aty duhet shkojmë një herë, shikimi. Është mirë që ky shëndrueshmi sakrament të vendosen në qendër të kishës dhe nuk duhet t'i kthejmë shpinën asnjëri, as prifti, as kush do ishte mirë pra që t'ia kthente shpinën shëndrueshmit sakrament. Shëndrueshmi sakramente, tash as i gjajnë nuk ka mirë me ia kthyr shpinën as kryqit, por ka shumë njerëz, sidomos te kisha lagje të kanë pakë gjë, që nuk që hecin mbrapsht duket si të bën moonwalk aty të Michael Jackson. Ecin mbrapsht për mos mi kthyr shpinën kryqit, aty kryqit të madh që gjenden në qendër të kishës së lagjit. Dhe nuk kur kalojnë përpara shëndrueshmi sakrament, as nuk përkulen as fare, si më qen duke kalu përpara se di as gjaje. Pra, të kemi parasysh. Kur bëhet konsakrimi ose kushtimi i specieve të verës dhe të bukës në gjakun dhe në korpin e Jezus Krishtit, ajo që ne kemi quajt transubstancacioni, fjalë e vështirë, po kështu është. Pra, gjatë meshës së shenjtë, ky është korpi im, ky është gjaku im kur ngre kelkun dhe kur ngre ostjen e bardhë shenjtë. Ky është momenti që quhet i konsakrimit ose i kushtimit të specieve, i kemi quajt specieve në bukën. Për më tepër, pra shikoni tek sakramenti i kungimit, ato që nuk kanë qenë, ne gjeni tek playlista sakramenti i Eukaristisë ose i kungimit më sakt, gjeni aty gjithçka shpjeguar në detaj. Duhet të ulemi në gjunjë kur bëhet ky konsakrim. Ka disa njerëz që rrinë në këmbë, nuk është mirë. Liturgjia kishës na thotë që të ulemi në gjunjë. Akoma më keq nëse ne rrimë ulur. Tash gjatë tjetër është kur njeriu s'ka mundësi, se është ka gjunjë në smurë, është i vjetër etj etj, moshuar etj. Se si jena këtu në Gestapo. Por, pra, në përgjësi nuk është mirë të rrimë ashtu sikur jena tu pa një skenar filmi, që diun, sepse aty është, e kemi thënë, në atë moment, përveç se është ndrimi specieve të verës të bukës në gjakun dhe korpin e Jezu Krisht, në vërtet, është edhe për, është ai aktualizimi i sakrificës së shenjtë të Jezu Krishtit. Pra, është Jezu Krishti në atë moment, edhe pse ne nuk e shikojmë, edhe ne jemi në malin e kalvarit në atë moment, edhe pse ne na duket sikur jena një kishë aty në një stol të njëjtë kot. Pra, është diçka shumë e fortë. Është çështë e besimit. Kur marrim korpin e Krishtit, duhet të kemi një respekt të jashtëzakonshëm për korpin e Jezu Krishtit. Gjithashtu, do të kemi parasysh që kur e marrim korpin e Krishtit në mund të merret në gojë në dorë, e kemi thënë mira herë. Por kur e marrim në dorë, duhet kemi kujdes, nuk është sakrilegj, edhe kemi kur kemi fol për sakrilegjin në urdhëresën e parë kemi specifikuar sepse nuk është. Pse e them këtë gjë? Sepse ka disa prefteri, sidomos ato më tradicionalistat, ekstremistat, do t'i quaja unë, që thonë është sakrilegj, marr shkorpin e Krishtit në dorë, atëherë do thotë që ne për 2 vite ose tashmë u bën edhe 3, se disa vazhdojnë ta japin vetëm në dorë, të pandemisë do thotë që s'duhet të marrim korpin e Krishtit. Pra, ka shumë njerëz që janë futur në skrupuj të kotë. Skupit të kotë në lidhe me këtë aspekt, sepse ka pra priftërin ose njërës të zotit ose si diquaj të kishës më sakt, që thonin kështu. Nuk është sakrileq, por do të kemi kujdes që të mos në mbeten thëri me buke, që janë korpi krishti sa do të voglët të jenë në dorë, pra ndaj duhet të shikojmë dorën. Mos të ecim kështu për para, duhet të shikojmë dorën. Qo si shikojmë në një thërime, në një pik të bardhë, për që është ajo e osjes, është mirë të marrim me gojë, pra ta fusim në gojë. Okej. Okay. Gjithashtu është e këshillueshme që të lutemi para dhe pas marrjes së korpit të Krishtit. Kjo është, po them, e këshillueshme. Nuk është mëkat nëse nuk e bëjmë, por nuk është as mirë nëse nuk e bëjmë. Pra, sepse është mirë që të mblidhemi shpirtërisht në qetësi pas marrjes së kungimit, duke qenë se Jezu Krishti, tash unë kam shkruar këtu qëndron rreth 10-15 minuta në shpirtin ton, asnjëri nuk e din me saktësi se sa qëndron. Të thonë teologët disa shenjtër, për shembull shenja Faustina Kowalska thoshte që Jezusi thoshte që qëndronte gjatë gjithë kohës me të 24 orë, imagjinoni. Nuk e di si sa qëndron me ne në kuptimin mirëfill të fjalës për të korpit të Krishtit, se me hirin e tij normalisht që qëndron gjatë gjithë kohës se do ishim të marrum. Kështu që nuk e dim, por mirë është pra që 10-15 minuta të rrim për ta falendëruar Jezu Krishtin në shëndrueshmin sakrament për dhuratën që na ka bërë. Okej, okay. Tani, këtu e kena mbyll urdhëresën e dytë, e kena mbyll, por, në falenderoj për urdhëresën e dytë, por nuk e kemi mbyll këtu për sonte, sepse jo kam lajmëru për disa herë, që do kemi edhe gjërat e tjera. Për para se të futim e tek leximi
jetës së Jezusit dhe shenjtës Marie Madalenë që do ta shikojmë, është lexim shumë i bukur. Do hap një kapitull ose një nën kapitull zi si ta quaj tjetër që është në lidhje me urdhëreset, por edhe në lidhje me leximin e sotëm. Që është mjetet e shëlbimit. Dy fjalë për mjetet e shëlbimit, që janë këto. Atëherë, duke qenë se në ciklin e 10 urdhëresave flitet për mëkatet që bëhen kundër urdhëresave, mëkate që vënë seriozisht në rrezik shëlbimin ton, sidomos kur flitet për mëkate të rënda, që kemi thënë që siç po e shikojmë nuk janë vetëm ato të vrasësh edhe të vjedhësh, por edhe me shoh Zotin është mëkat i rënd, edhe sakrilegji është mëkat i rënd, edhe magjia si e bardh, si e zez, si e kuqe, kemi thënë është mëkat i rënd. Edhe e bamja është mëkat i rënd, etj, po i themi me alkimi, etj. Pra, edhe do shikojmë prap, ka puna. Pra janë mëkatet e rënda, janë, nuk s'po them jashtëzakonisht shumë, po janë shumë, më shumë se sa ne mënojmë. Kështu, rrezikojmë të mos shkojmë në parajs, pra, ose në purgator, pra në fund fundi nga purgatori gjithmonë shkohet në parajs, se kemi thënë, kemi folë, por fatkesisht rrezikojmë, shpresojmë asnjëri prej nesh, por rrezikohet, të themi kështu, përgjithsisht mos shkojmë në fer. Kështu që jo vetëm në jetën e përtejme, por rrezikojmë që të humbasim në amshim, pra, por edhe në këtë jetë jemi të mbushur me shqetësime, me të këqija nga më të ndryshmet. Sidomos, nuk kemi paqe, nuk kemi dashuri. Ha? Pra, edhe prandaj po i përmendim këto mëkate, pra, por pse po themi kështu? Sepse ne nuk jemi këtu vetëm për me bën një analizë, me bën listën e mëkateve, që mi ditë kështu si jena njerëz të zgjuar, mu vetë analizu, me sepse si punë psikologësh, me bën një shqyrtim të thellë të ndërgjegjes se janë gjëra të mira mi bën këto, ha? Edhe pastaj me nejt aty ku jena. Nuk jena këtu për këtë punë. Kuptohet, por që nuk është thelbi. Thelbi është të arrijmë të vërtetë që të lirohemi nga ato qiell, këto mëkate që vënë në rrezik lumturinë tonë, paqen tonë të brendshme, por edhe të familjes sonë, edhe të gjithë shoqërisë, sepse jemi gjithë të lidhur me njëri tjetrin. Asnjëri nga ne nuk jeton vetëm. Ju kujtoj gjithashtu që nuk jemi këtu, kjo është shumë e rëndësishme me kujtu, vetëm për veten tonë, se dikush fal Zotit më thotë, po si kam bërë deri tash asnjë nga këto mëkate, që janë hum kohën këtu në gjuhë të gjana. Duhet të mendojmë edhe për të tjerët. Për ata që kemi pranë nesh, por edhe larg nesh, që mund t'i kenë bërë ose të vazhdojnë t'i bëjnë këto mëkate, duke filluar nga familjarët tanë. Nuk po them sigurisht, po pothuaj sigurisht do ta kemi ndonjë familjar që i ka bënë ndonjëri për këtyn paktën, ndonjëri për këtyre mëkateve. Nuk pastaj tek njerëzit e largët dhe njerëzit e mbar botës. Kjo sepse jemi gjithë vëllezër e motra të njëjtit Zot. Edhe për nëse ne për hir të Zotit jemi fut tashmë në këtë rrugtim, shpresojmë secili prej nesh edhe pse mund kemi rënë një vështirësi, kjo nuk do thotë që gjithë njerëzit janë fut akoma fatkesisht. Pra mund të kemi njerëz që na rrethojnë ato të familjes së parë, ato të punës, pse jo, edhe të punës, shkollës. Pikërisht sot pra ndodhi diçka në punë mua. Edhe në punë, sjell Zoti njerëz që mund të ndihmosh shpirtërisht, jo vetëm materialisht në thonjë se pra me punën që kemi secili prej nesh. Të shkollës, fqinit, njerëzve ndryshëm që Zoti na vën në përditshmërinë tonë. Pra le ta hapim mendjen sonte akoma dhe më shumë edhe zemrën, të kuptojmë thellësisht që këtë rrugtim nuk po e bëjmë vetëm për veten tonë, por po e bëjmë për të gjithë. Po e bëjmë për të gjithë. Pra është shumë më shumë se sa vetëm ne. Shkon shumë më tej se ne. Nuk jemi ato sa mund të jemi 5, 6, 7, 8, 9, 10 veta që janë ato dëgjuket. Janë shumë më shumë që Zoti përgatit. Ai ka në mendje që përmes nesh dhe nëpërmjet nesh me arritë ato. Prandaj është e rëndësishme pra që të bëjmë këtë rrugtim së bashku. Atëherë ekziston ajo që quhet ndreqje e mëkateve. Jezu Krishti ka bën ndreqjen e çdo mëkati, çdo njeriu të njerëzimit, nga i pari te i fundit, në mënyrë të veçantë, në mënyrë specifike dhe jo në përgjithësi, për secilin mëkat. Por, na thot Shempali në letrën Kolosianëve, kapitulli 1, vargu 24, dhe tani vet u gëzohem vuajtjeve të mia, për të mirën tuaj dhe plotësoj në trupin tim atë që ka u mungon mundimeve të Jezu Krishtit për trupin e ti, kishën. Që do thot pra? Do thot që ne jemi të thirur, nuk e dija e kuptu nga kjo fjali, po i kjo është e që po themun, jemi të thirur që të bëjmë dreqin më kateve, duke fillu se parin nga tonat të malisht, por edhe të tjerve, si mos të atyre që kemi më afer, si pas shembëllit të mjeshtrit ton për Jezu Krishtit. Kjo ndreqe është domosdoshme që të bëhet, si për ne, si për tjerët. Është domosdoshme për hir të dashurisë që kemi për Jezu Krishtin, edhe për gjithë vëllezërit e motrat, edhe pse nga i herë s'na duken vëllezër e motra, na duken shumë larg.
është domosdoshme që të lutim dhe të mjetësojmë tek Zoti për vëllezërit motrat tonë, sepse nuk e arrin dot vetëm pendimin e vërtetë dhe sinqert të mëkateve. Pra, aty do na më arrit ne tek ky rrugtim. Por sa më shumë të pendohemi ne, sa më shumë të thellohemi ne, aq më shumë mund të arrim, mund të bëjmë këtë ndreqje shpirtërore dhe të vërtetë të mëkateve edhe të vëllezërit të motrave tanë, duke filluar nga familjet tonë. Kuptohet pra që kjo që bëjmë për tjerët vlen për mëkatet personale tona, për ndreqjen e mëkateve, por unë po e vë theksin te ato të tjerëve, sepse kajherë mund të mos mendojmë tek tjerët, mendojmë ndoshte më shumë tek ne, ndoshta. Atëherë, pra, për të liruar nga mëkatet, pse gjithë kjo, pse po flas kaq shumë, për t'u afruar, pra, duhet mjeti i parë i shëlbimit, po flas për mjetet e shëlbimit, pra, sepse nuk do bëjmë vetëm urdhëreset mëkatet, por do bëjmë edhe shëlbime, pra se si ne lirohemi, shërohemi dhe shpëtohemi nga këto mëkate. Kjo këtë dua të them. Dhe sot do fillojmë me mjetin e parë të domosdoshëm, të nevojshëm, gjithçka që doni, i që pa cilin nuk mushkojmë as kërkon, nuk lirohemi në asnjë lloj mënyre, që është pendimi dhe rrëfimi. Ky është mjeti i parë i domosdoshëm e nevojshëm për gjitha mëkatet, gjitha urdhëresat. Pendimi e rrëfimi. Duket sikur pendimi, normal më, duhet më pendu për më më liru. Nuk është kaq e letë sa thuhet, është shumë e vështirë me arrit, si për veten, si për tjerët, është shumë e vështirë me arrit. Gjithashtu për më majtë vazhdimësi, në qofë se në njëri për nesh, për hirë të Zotit, është pendu për më katët që ka ba, për më majtë vazhdimësi, konstancën, është gjithashtu e vështirë, kështu që ne duhet i di mirë edhe duhet i përdorim me fe, pra mjetet e shërbimit. Po flas për mjetin e parë, këtu nuk kam patur mundësi, por herën tjetër do t'i prezantoj më saktësisht. Flas për mjetin e parë, pra pendimi, sakramenti i rrëfimit, do shikojmë pastaj ka shumë mjetet e tjera, do të mundohem të paraqes për çdo urdhëres, të paktën një ose më shumë mjet të shëlbimit që i përshtaten mundësisht asaj urdhëresi. Kjo që po them sonte vlen për të gjitha, edhe sakramentet në përgjithësi vlen për të gjitha. Por për çdo urdhëres pastaj unë do ndalem specifikisht të një ose dy mjete. Që mi shpjegu më mirë, pra. Duhet të themi që këto ilaçe, mjete, vlenë për gjitha urdhëreset, por mund të ketë disa prej tyre që në rastin e mjeteve e mëkateve specifike janë më ilaçe specifike. Okej, atëherë, ç'a do të thotë të jemi të penduar, pra? Ne shpesh mendojmë se për të qenë vërtet të penduar duhet të çojmë mbi mëkatet tona, ndjenjë një dhimbje të jashtëzakonshme, turpte të madh, ndjenjë të tilla të ngjashme. Po, do ishte shumë mirë edhe do e shikojmë, prandaj kena leximin e Marie Madalenës sot. Pikërisht për këtë gjallë flitet në leximin. Këto janë gjëra shumë të mira dhe janë të kur janë të pranishme është gjallë shumë mirë, por ka raste që pendimi nuk shoqërohet me ndjenja të veçanta. Atëherë ç'a është pendimi i vërtet? Ne jemi vërtet të penduar për një mëkat, e para kur e kemi kuptuar thellësisht që ai mëkat është mëkat, pra që është një e keqe që kam kry, duke ofendu Zotin e para, veten e dyta dhe tjetrin e treta. E dyta, kam qëllimin e sinqert dhe vullnetin e vërtet që të mos e përsëris më. E sinqert dhe të vërtet. Një person, pra, është, si pas Shën Thomas Akuinit, me të vërtet i penduar, kur e braktis tërësisht lidhjen me mëkatin. Pendimi është një dhimbje vullnetare për mëkatet e bëra, dhimbje që lind nga një shkak i trefisht, nga një ran nga urrejtja ndaj mëkatit. Ne duhet ta urrejmë mëkatin, kujdes, jo mëkatarin, po mëkatin po, duhet ta urrejmë. Ne s'duhet të provojmë kurrë urrejtje, por ndaj mëkatit po. E para, dyta, dëshira e thellë që të mos e kishim kryer kurrë. Kjo ishte e para, më falni, futet e para. E dyta është vullneti për të eliminuar definitivisht nga jeta jonë këtë mëkat, sepse e kanë hirin e Jezu Krishtit. Edhe treta është qëllimi i sinqert për të mos e kryer më kur këtë mëkat. Këto janë tre elemente, në qofë se nuk janë, të thotë që si na pendu mirë. Duhet të arrim më pendu akoma më shumë, duhet lutimi më shumë. Në këtë të fundit, edhe kjo vlen edhe për të tjerët që njohim dhe për cilët lutemi. Është e kohë që të themi shkoni rrëfeheni kur e shikojmë që janë të penduar fare, më kuptoni? Pra duhet të pendohet para se mund rrëfy, sepse përndryshe rrëfimi është kot, është sakrileg. Në këtë të fundit, pra, në këtë gjë të futet edhe frika të Zotit, pra frika, edhe frika nga ferri, edhe nga gjykimi i Zotit, që nuk janë shkaqe perfekte pendimi dhe kthimi, por nuk janë aq perfekte sa është dashuria ndaj Zotit dhe dhimbja që e kemi ofenduar. Por edhe në këto pra futet, janë edhe këto janë shkaqe të mira që mund të çojnë në pendim. Do kemi parasysh gjithashtu që pendimi dhe si pasojë rrëfimi i mëkateve duhet të shoqërohet me një paqe të thellët në zemër dhe me një braktisje ndaj Zotit.
kur jemi penduar dhe kemi rrëfyer mëkat, nuk duhet të kthehemi mbrapsht. Kjo është pjesë tjetër shumë e rëndësishme. Këtu, prandaj duhet ta ndjojmë të gjithë leximin që do bëjmë për Maria Magdalene, sepse këto fjalë të mia kuptohen më mirë kur lexojmë tamam Maria Magdalene. Maria Magdalene është pendestarja perfekte. Pendestarja perfekte. Ajo është penduara perfekte dhe e shëlbuara perfekte. Do ta shikojmë sepse nuk duhet pra të kthehemi mbrapsht, duke kërkuar që të vetë justifikohemi duke thënë, "Oh, po unë se kam ditë. Oh, nuk e kam bën me qëllim të keq." Hajt mos e s'kam bën fort keq në fund funit, ë? Nga njëra anë, as nga ana tjetër s'duhet të vetë gjykohemi, vetë dënohemi duke thënë, "Oh, nuk jam i denjë, se kam mëkatuar shumë rënë. Nuk e diem ka fal Zoti se kam mëkatuar tepër rënë, nuk ka shpëtim për mua. Kot lodhem, s'kam ndryshuar kurrë." O, si e kam tregu që e kam bërë këtë mëkat, tani do të më ndjek hija e ti mëkati gjithë jetën, edhe unë sot më lej kur rehat. Pse e kam bërë këtë mëkat, eh? To janë disa mendime që mund të na vinë në kohë. Vinë zakonisht njerëzit. Pra ti heqim nga mendja këto mendime, këto tundime diellzore, sepse nëse kemi vendosur seriozisht të kthejmë faqen, të ndryshojmë jetën tonë, ne kemi pranë hirin e Zotit edhe na ndihmon, na shoqëron ditë për ditë. Tani shëruar pendimi për fe, i vërtet, duhet të thënë që e vetme mënyrë për të liruar pra definitivisht është rrëfimi, gjithmonë i shoqëruar me pendim përpara. Rrëfimi, pra jemi të fol për ne katolikët dhe ortodoksët, katolikët dhe ortodoksët që kanë rrëfimi. Jena shumë me fat që e kena këtë privilegj të jashtëzakonshëm. Atë Gabriela Amor thoshte që egzorcizmi më i madh është rrëfimi. Gjithashtu ai thoshte që nëse një njeri, për shembull, shkoshin te ai si ishte egzorcist, nëse një njeri ishte i pushtuar nga djalli dhe nuk pendohet, shkohet për shkak të një pushtumi dhe nuk pendohej për mëkatet që ka bërë. Edhe pse këto mëkate mund të mos ishin të lidhura me faktin që ishte i pushtuar nga djalli, ky ishte një fakt tjetër që kishte të bante me mëkatet e tij, prapë ky njeri, thoshte pra Gabriela, e kishte të vështirë, po thuaj të pamundur që të lirohej, sepse nuk ishte penduar dhe rrëfyer. Edhe pse në pamjet e parë nuk kishin lidhje këto dy gjëra, pushtimi nga djalli dhe mëkatet e tij. Sepse pushtimi nga djalli pra mund të mos jetë një mëkat në kuptimin që njeriu është edhe ka pas edhe shenjtë që kanë qenë të pushtuar nga djalli, edhe shenjtë. Kështu që nuk është për shkak të mëkateve. Atëherë pra, për çdo mëkat janë të domosdoshëm pendimi dhe rrëfimi, nëse duam të lirohemi përsërisim. Rrëfimi është mirë të jetë i rregullt, që të forcohemi shpirtërisht dhe të mbahemi në rrugën e Zotit. Sepse nëse nuk është i rregullt, do ta kemi tepër të vështirë. Unë do të guxoja të thoja, po thuaj të pamundur që ta mbajmë qëllimin ton që kemi bën para rrëfimit, pra, që të mos e përsërisim atë mëkat ose ato mëkate më. Sepse jemi tepër të dobët, sepse kemi në ne pasojat e mëkatit origjinal dhe të mëkateve përsëritur. Ëh, kemi botën që na shkon krejt kundër, edhe gjithashtu kemi armikun tjetër, kemi mishin, armikun e brendshëm, edhe kemi armikun më të madh, që është djalli ose djajt, demonët që janë të shumtë dhe të rrezikshëm. Janë inteligent, i njohen shumë mirë pikat tona dobta, edhe mezi presin që të na godasin në pikat e dobta, për të na rrezu, për të na shkatru. Edhe të jemi të sigurt që nëse blindohemi nëpërmjet rrëfimit, do të arrijë që të sigurt që të na rrezoj, edhe pse ne na duket sikur s'na rrezon. Rrezikojmë kështu që të vritim edhe plagosemi shumë rand. Kemi fjalën për shpirtin sidomos. Pra Shën Pietri na thot, armiku ynë djalli është një luan që vërdalliset ditë e natë për të na përpirë. Në thot, rezistojeni të fort në fe. Të fort në fe, nuk bëhemi nga hiqi. Oh, unë tash ju bëna i fort, tash. Ose duke i thënë vetes, ose duke ja mush menjen vetes se tash jam i fort, se jam të bën kush e di se ç'a. Të fort në fe bëhemi vetëm duke u forcuar me mburojen e shpirtit të shenjtë që merret nëpërmjet rrëfimit. Edhe mjeteve të tjera normalisht që për cilat do flasim, por sonte të po flasim për rrëfimin. Okej. Okay. Ky ishte mjeti i parë edhe për cilin po flasim sonte. Tani, duke qenë se folëm për pendimin e për rrëfimin e tjere tjere, atëhere do bëjmë një lexim sonte. Kemi një lexim shumë të bukur, pra jo, a përmende leximin e jetës e Maria Magdalenës. Konkretisht, cilin lexim do të bëjmë, ja, tani po do të gjej, ja, si që shikojmë pra këtu, ky lexim titullohet Darka në shtëpinë e Simonit Farize edhe falja e dhën Maria Magdalenës. Nga se e kemi marrë? E kemi marrë nga poema numër 4, e 4, numër 97, e 21 janarit 1924, e mistikës italiane Maria Valtorta.